Ta kom shi nonën, kom e të zonë ku je. Rrok, sa i drejt jam e shifsha motrën pjesë. Qa kere, zoti Çela? Ore, ai motërqiri, ai plaku shkërdhata, po lozja me atë unë tani? I mora lojën në motërqirit me 900 pik, kam bërë 5 dënime rresht, unë më. I mora lojën me 900 pik, tani ropqirit më tha mua me 5000 pikë e lartë atje e di shumë. O të qifsha gruan, thash, të qifsha motrën, ta qifsha të 14-ët. Dëshet mi dhe super xhiro, më bënde për budalla. Po thanë mi këta me komente që se edhe gjë ky o vlla. Unë e mora kështu se një. Po pas ke qenë burr ropqiro, të qifsha rop, na bëde si me setër, të qifsha ato motrën në pjesë. Po t'isha edhe unë ashtu dilja, thosha ik se s'mdo ka i të bëj dënim. Po na që jam i sinqert, të qifsha ato motrën në pjesë. Ta qifsha ato gruan. Kush ishte kë? Ai plaku që po lozja unë tani. Pablo, o dobe. Ore, pa i duket si serioz kështu. Qa serioz më gënjeu, ja ku e ke publikun. Ore, më gënjeu, ore, çuna burra goca gra, më gënjeu apo jo? Populli. Kam bërë 5 dënime apo jo? 4 dënime rresht. Kur i mora lojën tani me 900 pikë, jo tha, me 5000 pikë e larta, që avioni do ti tha. Ja ku i ke këtu se s'gënjej unë, valla, kam bërë dënime të rreshta. Te po të kem faj unë, le të më shaj mua, po. Kur s'kam faj, ku ti bën intrigën tjerë? Plak shkërdhat, ropqir plak. Motër qirë, unë kam 7 vjetë, të qifsha gruan e motrën pithë. Po ma është i mua para, të qifsha rop në pithë. Po kishin mirë këta me komente, nuk të hedhë gjë ky, valla. Të një kanë dy këta, të qifsha rop, po s'të njëja unë. I drejtu. I bëfshi ilaçe atë avionin, të qifsha rop mund pithë, me gjithë atë motër qirin tjetër të dy. E bëfshi ilaçe atë avionin, të qifsha avionin O mund pithë. Pablo, o Edison, a ishe ti Ilaçi u pedoje? bëfta ai avionit, ju qifsha rop të dyve. E kam bërë pesë dënime, të qifsha rop më pithi, merr edhe le tjetrit ti. Ti japim këtë dënim, ti bëjmë atë dënim. Jo, në qoftë se ka qenë me të drejtën e Zotit, e s'ka pasur faj, ka Po jo, drejt. e më mori super xhiro, më bëri kështu. I mora lojën me 900 e ca pikë, valla. E la me 36 pikë, valla, se kishte njërin që e suporton, e s'kam që me atë botin që e suporton, se puna Ore çuna komentoni ka të drejtë apo jo, pa mbajtur atër asnjërit, pa i mbajtur krahun asnjërit. O vlla, kam të drejtë se i mora lojën, o vlla, do mi tha avion, o vlla. Nuk të hedha avion, tha, me 5000 pikë e lartë, tha. E kupton, më mori për budalla. Po këta më thanë që në fillim, o. Ore, mos luaj me këtë se s'të hedh gjë ky. Unë po bëja dënime drejt e drejtun. O Alma, si që e puna, po më gënjë Alma, për kokë tënde. Mos më gënje se do t'i pres flokët, do t'i bëj të shkurtra, po më gënjeve. Si që e puna. Po ke qenë aty. Ore vlla, e lam kështu. Dëgjo vlla, tek loj. O, si që jemi ne të dy tani? Po, Po bëjmë tek loj. Po fitova unë do me hedhësh aviontin në çdo lojë, e kupton? po, Tek loj dënim. Ai do mi dhe dënim mua. Unë i bëra 5 dënime rresht vlla. po. Fitoj 5 loja. Një lojë që e mora unë, tha e jo, duhet vesh 5000 pikë e lartë, tha. E bëri me ile pidhi motër, se grua qiri, rob qiri. I ke këtu të gjithë njerëzit, të prandaj vini natë, Allah, se i bëra 5 dënime rresht, Allah. Po të tha në fund ai apo të tha që në fillim? Tha tani në fund, ore vlla, e lam kështu, o vlla. Tek loj, unë do bëja dënimin, po të fitonte ai. Po të fitoja unë do mi the avion ai. E kupton, tek loj dënim, o vlla. Ore, i ka thënë në fillimi 5K po fitove në kuptimin që Jo, 5K jo, do s'më t'i ka thënë quante. ashtu, jo, gënjen ai motqiri, e bëri është plak rob qire. Është intrigant, është motërqir plak. Është plak rob qir. E lam kështu në fillim, ja ku e ke dhe popullin këtu s'gënjej unë. Po gënjeva unë, bështir mua. Kam të drejtë unë, valla, se e lam kështu. Një Po sekond, fitoja o unë, Klevis. në çdo tek A lojë të do fit, vite- një do vite sekond, avion. o Klevis. A të ka dhënë dënim ai ty me më pak se 5000 pikë? Po valla, ai kishte Një 1000 sekondë, 3000 një sekondë, dalër jam me ty, s'jam me atë. Dëgjoj këtu. ore. Po, ore, kishte edhe lojë që ishte me 3000 pikë, ore çuna, e mbani mend çuna burra goca gra. Kishte me Të 3000 dha pikë. dënim me 3000 pikë? Po, i bëra gjitha dënimet. I bëre dënim ti? Ore, ja bëra dënimet, më vdekshin gjithë, si i kanë live. jo. Të ka avionin. Po më ka avionin, ti shi rop më pith, o vlla. Po, Po, qiri qose se e ka merrni thënë natë, o vlla. me Se jetë më dha 300 rop qiri. Jo, tha, Qose ja ka pidhi mbajtur motrës. dënimin dhe me 1000 pikë, atëherë i ka avionin. Qose i ka mbajtur dënimet ky, me më pak se 5000 pikë, atëherë edhe ai duhet i gjuaj avionin. Atëherë të ka Po, pra. avionin ai ty. Kam bërë dhe Atëherë dënime ka i 2000 pikë, avionin. valla, ja ku i ke njerëzit tu, po se s'gënjej unë. Me Ja, ty më kë i ke ka kokën. mbajt, i bie që i ka avioni pastaj e çuna, i bie që ka përdorur si justifikim. Po pra, gjoja, ke parasysh, e pa që e, dëgjo mua, iku një, e, i gjuan dhe njëri atë, e suporton dhe njëri, e pa që iku ai, ja mora lojë me 900 e ca pikun. E lan me 30, 30 pik, 40 pik. Ua, fute e bëjmë si avionin o shok, mos e shaj. Më jep avioni, thoj jemi në rregull, kam bërë dënime. S'ke pse ta shash ti. Për shaj mor shaj njeri. Si Jo, aro, shami, u sham Allah se më erdhi natë Allah, ku ti bën ti ku ti bën si pidh motre, si si robqir burti. Po s'ke pse shaj Do është ore fama ai klevis. motër qiri, ai grua qiri. Do fama ai profesor, ai pidh robqi se i bëra pesë dënime rresht pidhit motrës. Ore po ti pse nuk i sqarove gjërat o vlla që ka mundësi të gjuaja, s'ka mundësia. Ore tha kështu, nuk të hedh më tha mua, 5000 pikë e larta, ta thash në fillim, tha, kot gjë e për justifikim. Se e pash e lan me 40 pikë. E kupton se ja mora lojë me 900 e ca pikë, ja ku e ke njerëzit tu vëlla. Po miro ti a e ke para të zotrin që ai gjuan lekë o vlla? Se kam parë se njohur, se e parë që los me atë. Po qysh los me njerin kështu kot? Pa e njohur, pa e E parë o vlla, po më thoshin mua këta, ik na ky se s'të hedh gjë ky. Po ti pse loze Po ke jenë është mashtrus thoshin, edhe kështu doli. Po të kam thënë mos u merr me mashtrusa, po shikon nuk dëgjon ti. Ata i shifsha ato Po do far historiku njerëre, njerëzve re. O zoti Çela. Ku ka fusa se aroj, valla, e oqa, se kam e oqa ropqirin, se mor shpith motër qiri, po. I qifsha atë avioni mund byth. Po jo, re, zoti Çela. Po atë avioni, të qifsha motër, ne, o xhaxhi, ta qifsha robt, o xhaxhi. Jo, xhaxhi. Ta qifsha robt edhe të rëndi frak, qifsha robt, mund pyth. Të rëndi frak, o të qifsha gruan. Jo me të sharë, jo me të sharë. A shuna koka, i qifsha gruan mund pith. Rollin, kështu pa dora shka fare. Se jam të drejtë, kam bërë pesë dënime. Dale, dale, dale. I qifsha të gruan mund pith. Dale, se të pas kam prensu, një sekond, do klevis. Dale, re pa sharë, shë. Një sekond. Hajde çik këtu, hajde këtu. Me qetësi, o klevis, e kam qellu, o klevis. Si unë e lam prit. Klevis. Së i ka në roja. Klevis, janë dole, Klevis, e kam qellu. Janë dole, janë dole, zone. Janë dole, zone, janë dole. Një sekond, e kam qellu. Jo, me mua, s'më merr mua dot për këmbë, se së i ka thjerë, të bëra pesë dënime rresht. O le, dalja zonin, veç dalja zonin, pravo. Një sekond jo, jo, se kam sjellun. Jo, jo, Dalja zonin. Dakor. I po, them unë të hapi zërin, po një sekond se kam sjellun. Prit. Ti ike ti pse të lanë me 40 pikë, prandaj ike. O Klevis. Prito. Hajde. Prito Klevis. Ungom, ky, ky, ky pis, ky pis, ky shan, Pa ky shan. Pa ofendime, pa ofendime. Okej, dëgjoj, dëgjoj, profi, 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 ja kom dalë zonë. Njerëzit, nuk të mban. Ja kom dalë zonë. O Klevis, pa ofendime, prit. Prit. Po, ore vllai, kam bërë pesë dënime vllai, ja ku ke popull. O kemi mbajt edhe i shen. Ngam. Ore prit, profi, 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 po ndalja zonin profi. O Klevis, prit. Po ndalja zonin. Bur, kur. Shkërdhat se do ta shqej bythën piçke e mutit. Ta qifsha avionin Dija. mund bythë. Se do ta qi do të rjep. E, që ku e ke kebo? Pas më lije mua, Për fillimit ja bythë kem qi, nis se si ka 5.000 dalë, pikë e kurva. përsipëri. Mu baj dënimi. E ky puni Jo, 900 jo, e pikë, lam, edhe kështu, këta tek të mi, lojë, këta të mi që unë i kom, i kom njerë Po se fitoj unë do mi dhe një avion ti, po fitoj e ti do mi pak se dhe 5000 mua, pikë. si s'mi dhe dënime te unë i mbajta dënime. Jo, jo. E ti gjithë populli, dhe na populli 5.000 jote pikë dhe e populli. përsipëri. Okej, po e Ky ke që pat dalë 900 në 40 pikë. Ky edhe pat te 900 pikë. 5000 pikë e Edhe dalë, unë i e thash në lojë, fillim. e Pianisti, lojë, prandaj. Dëgjoj, Një dëgjoj. sekond. Profi, Prandaj, profi, unë jam ti në të dëgjoj, drejtë këtu, profi, jam në të dëgjoj. drejtë këtu, Unë kam nuk jam, fajë. nuk jam burr, nuk jam burr, nuk jam burr, nuk jam burr. Nuk ti pes, ika unë Nuk loja, jam burr ti ika nga tradhtar. loja. Dëgjoj. Ke marrë lojë dhe me unë, 2000 pikë, Personalisht, ke marrë dhe kur e lojë me kem 2000 nis, pikë, domethënë nuk ti sa ika herë nga kom loja. nis lojën, 5000 pikë mi du. Që ku është? Po, pra, Nëse, po ti ke nëse marrë nuk lojë me është 2000 ashtu, pikë, o me atëherë, 3000 pikë. atëherë, atëherë unë s'jam Në burr. rregull, në A lojë ka me bërë 2000 dënimin, pikë, o, a i ke dhënë dënim ë, djalit? Po, po, Për mi ka- ka 2000 pasur pikë, 3000 pikë i ka, ka bërë ka dënim. për mi 2000 pikë o shku, o shku. Po gënjen, o Dëgjoj, gënjen, është që ku e tradhtar ki, ky, po gënjen, Unë o, është shumë vlla. thjesht, që ku e ki, që shkojmë. U betua për fëmijët ai, o vlla. Nuk e la Që me ky me kopi- 5000 pikë e la. Ai, U betua që për iki. fëmijët ky, që në fillim. E More, kishin ai tek që- lojë dënim. Kebo, vete kebon, Flam, me sa as me mi 5000 pikë e kem pas, lartë, as me sa mi vjella. pikë, nëse S'ka shanse, kebo, ja ku e ke ma gjithë me më publikun. fol vërtetën. Po, gënjen unë ju, e nxirri pështir mua, filmin, këtë e të shaj nxirri mua. filmin, edhe e Po, si sheh ka filmin, faj, valla. se unë e muj me nxirr filmin, se këtu Screen recording. screen recording edhe të kallzoj Po. që domethënë o jam unë burr, po ky pis, ky shau. Po ky pis, me bo me mron Po, dorë, hapi se unë për jam atë tjetër dënimin, hapi për besoni. atë dënimin, Me hapi mron zërin, dorë hapi, ky, hapi zërin, ky, hapi ky, zërin. nuk ky, unë nuk jam, nuk jam ai burr që fali. A e ka qifsha eme. grua, O, mund pi Grevi, pia sha me s'mos gjysmë ofendore, TikTokut, djali. qifsha rob, ma bën besim e setër. Që veç ta ndjek tash. Ik se të qiva motrën të repa të qiva Ujë, si, dhe ma që ta Ik se ja të qiva motrën të Ta kom shi nonën, po me të zonë ku je. Po se të qiva duron. Se ta kom shi nonën, ku je, po me ta shi nonën, po me ta Po se të qiva po duron, me ti ta aty shi shkja për nonën. aty do të qiva. Ta kom shi nonën Po qifsha gruan. Kalse, për si Për fsha qifur. ti si. Për bo se të qiva O motrën. ta si fsha ma të Për mirë bo të qifsha Për rob, si burro fsha nonën. qif, të qifsha Profesor. motrën. Burro qif, të Gjithë qifsha. si e nonën. Shumë. Për bo se të qiva Shumë motrën, shëlekuar. të qifsha rob. Për bo. Shumë shegër. Për bo se të qiva motrën. O të kisha rrit, kisha mitë me ty po. O të kisha Pse mua do shi më pidhe marrësh sonë. para ti të qifsha S'dim rob. t'ja la me Unë kon jam ty i punë. drejtë, jam e zotin, o të Se qifsha ti rob. shej njerëzit u shërit e mi të ndreshin të rejnë të bojnë pell. Ta qia Se dim avionin ti gjem pi- gjak i pi- Shkodrës. Kurv. O Ka burr, zëmë kurv. ty. Ti shaj A, sa ty du, shi, dhe burr, s'pa ta burr, burr. shi pidhe në nanë se kom lonë. Ik se të Po qiva ti shi motrën, ke ta gjallë qiva tek se gruan, kom po ik. Qëre, Qifsha i gruan, ki ik, mund aj, të qifsha ti e rob, din. pi avionin. Aroni, Aroni ti ki dalë me nonën e Ti ki e pas si burro qirë se të bëra Tash pesë kallzoj me dënime. ty, tash kallzoj me ty, 40 pikë të ata larë si fali. rob qirë në fund. Kallzoj me ty. Ka që qa burr rob Qëta? qirë jeti. Pa Kallzoj mbaruar ty, loja ata të larë fali. me 40 pikë në fund, lojën e fundit, Pidhe në qifsha nësë. rob, kam bërë 5 dënime. Nuk ti ika në lajti. Su tregova djalë legend. Profi. Ti e burr rob qirë. E, ndëgjam, se po E, aty burro, më qira. marrë me një shkërdhat si ky, Ik është ky qifsha është një gruan copti. mund pisë ta qiva rob. Për atë arsye, po, po më vjen, po më vjen keq se atim me ra nivel, me ra nivel, me ra nivel Shqiponja, me 7 numër në trup, me ra nivel që ti pillit, është pak problem. Ë, ky me shajt, mundet me shajt kështu. Po me shajt sy e më sy, me shajt sy e më sy, me bo mu taku me mu. Pasha besën, valla bila, vallajn, vallajn s'ja fali. Nuk e di ç'a të them, unë thjesht u pash O, pash midis Desanit, midis Pejës, midis Pejës. Nuk e di ç'a ç'a të Qa them. ki me thonë burti, a, pe, a e ndin më ofendime, a, pa i nuk ka e ndigam. E, me ra, me ra, me ra, në, do më thonë, shkalla tina, në degradimin e tina, që e ka marrë nonën, te Aroni e ka kajtë si thëmija, për e jo, unë i kom folë qëtu. Po ky, besom, besom, se ta jep screenshot, ta jep, do më thonë, e, unë, mus, mus për një aeroplan, me ardh, me ardh dhe të shojt mja, nuk nip, nuk, nuk, nuk e bëj hesap një aeroplan. Por nuk Po, është ashtu. Ai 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 thot që nuk e lam thot kështu, unë i kam bërë dënime, Posha, tha mua besën, edhe në pasha, edhe në që, 5 pikë. që, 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 ko kam, që ko kam. Pasha që, që ta më të voglin, e kem pas me 5.000 pike për sipre. Edhe i kom thonë, sa era u nis loja, 5.000, 5.000 pikë, Ai the- banot, bot dën, bot dënime. Ai the ke po, po, e- Edhe, edhe jonë senet ku janë screenshotat që munden mund nxirr, edhe I do më thonë dhe kushton. shkëputa atë pjesën e e asaj që ja ke thënë, edhe i dhe një Jo, jo, i dhe një dëgjam, video dëgjam, që ta dëgjam, shikojnë edhe dëgjam, njerëz. dëgjam. Po, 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 nuk ka problem, nuk ka problem pi fillimit, pi fillimit ajo fol, po tash unë nuk dal pi lojës, por do ta çoj, Jo, jo, do ta jo, çoj, më do, do vonë, ta çoj. kur ta mbyllësh live-in, i dhe ishte ta shikoj njerëzit, që t'jenë edhe njerëzit, Ja se ka pranon ma njerëz që- followin edhe ta çoj E, privat. diga, diga, diga. Prana, pranaja djalit followin. Jo, ty le ta pranon Aha, ta çoj. as, as, se kom follow, okej. Je ki te po ky s'ta ka pranu. A, se ti, Prano- a ti, ti, ti profi s'ke pranu, une, do më thonë, ti Edhe s'ke ta çoj pranu. Jo, video. jemi, jemi, je, jemi, jemi, friends, jemi, ta kam pranu. Ah, okej. E, kështu që, Edhe pranova. ta ta dërgoj videon edhe e shan kur para se më janë fillu loja, ja ka bo babi 5000 pikë e përsipër. Ai në 5000. fillim të lojës the ke kush nuk vjen më ma gjujt në aeroplan edhe ky më dal ta mu ma mu ma mbaj dënimin. Edhe ai vet i lyp ke 5000 pikë. Kur e pa që i bani vish 900.000, e, 900 pikë, gati 1000 pikë, edhe tha, e, ja nisë tha dil bën e dënimin. Babi tha jo, e kena pas mi 5000 Dakor. pikë. o, o, babo, Po, ti po, shif, sha, ata- ata- ta shkërdhe, Le, je të folme. O ti babo, mos hani mot, mos hani kar, se ju jeni bëllëshirat e karit që hani këtu kar. Se me dalë sy e më sy, me më dalë sy e sy, ja, ja mushi plum, gojën ja mushi. Po rini, po rini Po, ur, ai- prosni a- pidhën, ka bër- se A të ka bërë dënime ai me më pak se 5000 pikë që ke fituar ti lojën? Ja, Jo, jo, po, po, ka bo, ka bo, ka bo për, për mi 2000, për mi, për mi 2000 pikë jam kon, për mi 2000 pikë, po e kon, o kon, e, është, është fjala 5000 pikë, une, une personalisht tham, për mi 2000 pikë jam kon diku, e ka bo një dënim, Por, ky ka pas 900 pikë, se unë e foli realitetin. Por, çdo sen, kur dal, kur doj, kur sa herë jam dash dal me lut, kom thonë 5000 pikë vazhdojnë. Që ku është, ku është loja e fundit, kur tham 5000 pikë vazhdojnë Po me pse ta bajt pse dënim. ja dhe pse ja dhe dënim, bëj muhabet. Pse i dhe dënim Po, okay, me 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 9 5000 pikë. Po unë dëgjom loja kur të vazhdon, kadal, loja kur të këputet, kur të putet loja. Ti ki drejt me thonë 5000 pikë është vazhdon. E ti e zgjidh, edhe ai ka ndi 5000 pikë vazhdon. Edhe unë ta qes ato kur tham 5000 pikë vazhdon, pa, do më thonë para se me ja nis loja, 5000 pikë Edhe ai vazhdon. vetë i kërkoi ke 5000 pikë. 5000 pikë. Edhe une se shoqër, a di çka muhabeti? Është muhabeti këtu i mirë, se këtu munden më nxirr sendet, edhe Po me po, të ajo tregu është, ajo del. realitetin. O burr, o vlla, unë jam gjak shkodran, po o vlla, ne jena pi gjaku dolën deçan, ky nuk i din muhabetet që vallajnë e bilajnë i del punë me mu. Edhe kur ja Jo se filloi peja, qëre, që jo që i përshkruni. Ja u shifsha ma të mirat e shtëpisë se ju jeni besqira, ju jeni mësu në TikTok me hongër mut. Në TikTok, po jo që keni hongër pluma ka shtat pluma si une, po se ju jeni, ju jeni grekofila, ju juve ja u ka shi greki, në unë në del një foli këtu. Po rini ulni pidhen, se ja uli pidhen. Kush ka bole në del si e mëzy, mos më shkrunit karit, koqet e karit aty. Po bo në edhe bura. profesor kur ja filloi loja, Se profesor, më unë, unë kom, i kom po të sene, nuk je djali keq, për atë arsye do të pranova. Por, ndigam, unë jam për një lua, për një, për shembull, për një, për një, për një, për një aeroplan. Po unë si bëj dy fjalë mërgoje, por e kam pas, i kom thonë, 5000 pikë vlen për me bëj dënimin. Okej, në E une, rregull. une, une e ndrejt qysh du une, se unë jam fitus. Në rregull, Por, atë vete- varet si i vete- keni rënë dakord ju pra te. Ti, po që e hidhe këtë shkëpute këtë pjesën dhe hidhe Po. aty në në Okej, story dhe kaq. okej, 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 okej. Edhe unë jam shku ka 7000, ka 8000, nuk e di, po jo, jo, jam shku se e kam këtu, e kam, e kam, e kam vllom që jo ai, po kur kush TikTok s'mundet me maluj. E kuptoj. mos prano. Mos prano. Në rregull, pastaj të uroj gjithë të mirat, respekt çfarë them. Profesor, U atje natën e mirë. Natën e mirë. Respekt. E ai Beshir ve E jo, e qa loje, qa loje. Edhe ky los me qa t'i dali para dhe ky nuk vë mend. Ere Klevis. Plak në ropqire i është plak shkërdhat, plak me dhjeqir. Është mashtrus o vlla. E kupton? Më thanë mua këta në fillim, po unë se besova. Plak shkërdhat e një qa. Dhe nuk gjen një rob që t'i mban dënimet ose një rob që të mban Po e dia unë e parë që luza me të, se dia vlla. Po s'do re, është fiksuar o vllai, nuk do të lozi me ty. Qa them unë i shkreti, s'do të lozi me ty. Ty nuk e di unë pse s'do, po s'do. Qa them unë? Kush thot o? Kush thot? Është njëri që bën dënime. E bëf, e ti që për ata avionin të shifsha rob ty dhe avionit edhe pidhi të motrës të avionit tënd, e bësh ilaç atë avionin, o të shifsha motrën. Brenda javës e ke të bërë ilaç atë. Ose ta dhën të atak në zemër, ose të qihet motra të shtyp makina, të shifsha rob ti se dia ti ikja edhe unë, po jam edhe unë si një shkot. Po kur po bëja unë dënime, vite për të qeshur ty. Fitove ti, bravo, s'tha që njëri. Po kur fitova unë me 900 e ca pikë, ty të lanë me 40 pikë. Se ti iku ai gifteri gjithë gjunte, po. Edhe kishe për të merë ata avionin më ti, për gjetë justifikim, the ti, me 5000 pikë e lartë, e lamë që në fillim. Qa lamë që në fillim ne? Plak rob qirë. E lamë tek loj dënim. Ti do mirë avion, po të mirë unë lojën. Pastaj. Unë do të bëja dënimin ti po të mirë ti lojën. More 5 lojë. Një lojë që ta mora unë se odhe avionin ti. Ore dope, po kur s'ka faj, s'ka re vlla, për mendimin tim nuk ka faj, qose ka bërë dënime me Ka faj kam valla se kam bërë 5 dënime më vdekshim gjithë. I bëra 5 dënime s'kam asnjë ore publiku o vlla. Ja ku jeni këtu të gjithë valla. Ka maj faj unë apo jo? Ai lam Ore, kështu komentoni ju, ka faj, po jo, komentoni. Komentoni, po jo, ka faj, s'ka faj, po jo, kaq. Kaq o vlla, thoni kaq. Thoni të vërtetën ama. Ishara që gënjen. Edhe tha mira ajo, si e kishe goca, prit çik. Alma. Ajo Alma tha në fillim. a. Nuk e di se çka komentoj se isha në adrenalin loje. Nuk e di çka tha, mos mos luj me këtë tha se nuk të nuk të jep Po një gjë. Alma se Alma është shef. Jo, jo. Edhe e ka jo, parë jo, që. thashë, do do t'i japi thashë. Edhe Do tha japi. Alma i thash thot. Po pra po ishte këtu, erdhi këtu çfarë, një moment kështu. Do që doli fjala jote, ke drejtë më. Ku e di unë se një? Unë ja bëra dënimet, isha shu, kisha dhe treguar dhe unë si kështu, pap, ikja me lezet, ose thosha këtu live. Ik se se bëj dënimin. Po i drejt për drejt vëlla. Ja të pyesim jana publiku. Mbrama, mbrama. Mi mbrëma. O, prove, pa i boni pesë dënime, më ma i plak Po pijë vëlla, e lam shumë fillimin e tek loj Po, dënim. re, po, po, Edhe po, gjuajtje- aty kam qenë, me aty kam E qenë. la me avion, apo e mban mend? Nuk tha gjoj, 5000 pika, është, pse ke njën e Tha gjë, shkërrata? i tha në fund ai për justifikim o vëlla. Për justifikim se e pash i mora lojën e lan me 40 pikë. Po, Lojën më e po, fundit po. që ja mora unë Po te loja aty ishe, 6. o Klevis, aty Që do mi ishe. dhe një avion s'ma hodi që justifikim. Edhe plus e i po gjuhë të vetës. E kupton? Nuk e di, nuk e di çfarë them. Okej. Ky o. bë, bë, ky bë dënimit 50 pompa me, me 1000 pikë, me 2000 pikë. Ka bërë dënime me na 1000 pikë. Po, i ka bërë Ja mi Klevisi. ke këtu të gjithë vëlla çfarë tani. Çfarë Po, do tha be mirë, ashtu fillon edhe Pa valle. mirë ta ik mos loz me këtë se s'ti jep gjë ky është mashtrus. Po ti nuk Po, si shikon dia. me mesazh, unë unë të shkruaj të mos lë- mos luaj Klevis, mos shkruaj, mos los me atë. Nuk e di, o, ashtu është më mirë e dobe. Ashtu e rregulloj unë situatën. Ika, ika, o, prove. Drejt Zoti, respekt, Vëlla, respekt, rrit zoti, respekt. kalosh mirë. O Klevis, ika vlla, ika, natë. Rrit zoti, respekt. Eç na ka gjetër, eç na ka gjetër, e, ore Klevis. Po ku ashtu ore, po gjejo gjej njerëz tamam që i njeh, se nuk kam gjë kundra atij personit. Po los me njerëz që i njeh, me njerëz që ti mbajnë dënimet, me njerëz që ke lozur. Gjej los me njerëz që bëjnë dënim ti, dënim ai. Los me njerëz që i njeh që të paktën ja di tipin. Po ku e di unë, çfarë ti bëj? Pra, Dëgjoj, në s'kam pa- bërë të nesër. Ere pash i loz me atë. S'kam loz ndonjëherë. Ishim me të tjerë këtu, ata ikën me Ti s'na i merr O sugjerimet. Klevis, o profesor, respekt, o Klevis, respekt. Se vlla s'lu me muje me bo dënime interesante. O Klevis, Ha? pse s'los me muje vlla, sen s'të kam bo, të kam respektu. A jeni sharë në një, a jeni sharë në një me njëri tjetrin? Jo. Ja, Që nuk los me ka prodhu, nuk kam thënë kam kaq kohë. O Klevis, a di çfarë të duhet ty? Muhabet, o vlla. Lere mos shiko komentet, ore. Hiqe, hiqe unë syrin i mbaj dënimet, Klevis, ma, ma trenta se Muhabet. ti je, ama Ty ti të ma duhet një njeri respekt. që bën dënime. Edhe kupton, me ka prodhin, kur është i pirë mos los. Është i pirë, mos Po. los. Është esëll, hajde losim thoj. E pe që është tap. Ik. Ha, por ja them në sy unë, ja ku është ka prodhi. Po është esëll ka prodhi, los. E shikoj që ka pirë vlla. Hop, miru pafshim. Ore, ky ka audiencën e tij, ka prodhi ka të tijën. ore. Unë do ta them me bindje, ja kam thënë e Klevisit e në privat, ja them e në publik. Këta po të lozin me njëri tjetrin, me dënime, 10 dita, 15 dita, një muaj këta e thyejnë TikTokun. E thyejnë, ja them unë, jam unë i pari. Që pranoj, që po, po të lozin të dy me dënime, ky është i shpifur për dënime. Ky i ulëret lojës i jep adrenalin, s'ka ku të vejë, do rritet live, s'ka ku shkon. Respekt e shikus dhe profesorit dhe përgjithësisht. Realiteti. Ua, tope! Ua, pra! E, dope mbreti rjetëm të cialit. E, Dhe dope. Ja po ndodhore, më i famshmi profesori merr Luana duke bërë muhabet. Dope oh. çun të ri valla, bravo. Ja bravo. ndodhore, ua çuna. O, Ja po ndodhore. Klevis, Ua qa dope që është. ore. O vlla, je hallexhi, je djalë, për për zotin është e kum gabu në sen, po s'po s'po t'jap kompliment me lujti me mu. Për dënima jam i fuqishëm shumë, po na dumi me punu edhe 10 ditë hapët gërgëri, edhe do ta dhezmi TikTokin atë live-in e gërgërit. Ati do t'i qim në unë, do ta çojmë 50.000 vetë. Ore jepi drejtimi këtu, ai kur të dali. Po, po, kismet, kismet, po, Ashtu, jepi një drejtim këtu, se po s'patët audiencë këtu. Nuk mm. ashtron njeri me flori atjere, gjoni mua budallanere. Ore, duhet keni njerëz në stadium që t'u hapin derë, ndryshe do hapin vrimë miu, nuk do hyni dot pastaj. Gjoni profesor budallanere, ju që keni ndërmend, të mos tërhiqeni në rrjete sociale, të punoni në rrjete sociale, jepini drejtim ore, punoni fuqishëm ore. Ore, krijoni bazë të fortë, ose Do luj me Denima, Klevis, mendo vëlla, ç'po po thu. Po Klevis, Jo tash. Los ore me kaprollin, u kam 1400 veta e mbyll live-in, e do vi do t'u shikoj. Jo, jo, mos e mbyll. Ore losni me njëri tjetrin o shok. Kush problemi vëlla? Fiton Ça të Deko, thonë do vëlla. me kaprollin, se është serb. Ata që i kanë thënë serb, i kanë thënë o vëlla, i kanë vajtur me flamur UÇK-je. E di unë, të njëjtët. Ça, ke hall të thonë është kaprolli i shpifur, kur ka audiencë, është më i bukuri. Është ta puthësh në ballë, e di sa i mirë është apo jo. A ku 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 ku. O Klevis, los ore los. Më ka thënë njëri gjë për kaprollin më. Më kanë thënë mua re, ta them unë re. Më kanë thënë mua, mos hy me kaprollin. Ka, më kanë sharë mua me libër shtëpie. Mbreti. Se hyja me kaprollin për të lozur me dënime. Më kanë sharë me libër shtëpie. Të njëjtët njerëz që më shanë mua se hyja me kaprollin, i thonë kaprollit o vlla. E kupton? Kështu që mos u merr fare çfarë thonë njerëzit o vlla. Shiko O Pablo! O Pablo ta hongja mutin. Ha Pablo bre. E kupton o zoti Çela. Pablo! Kështu që los me kaprollin po të m'gjosh mua, Edhe me njerëz si punë e kaprollit që bëjnë dënime. Se nuk të duhen njerëz ty si punë e dikujt që të thotë, hajt se do të gjuaj dhe nuk të gjuan. Ty të duhet dënim ti, dënim ai. Vesh Klevis jom i fuqishëm. I fortë është sa duash. Po të kallxoj. I fortë është sa duash, o shok. Ta lidhi zhivën këtë ka 100.000. A keni lozur o kaproll me njëri tjetrin? Kurrë s'kum lujt me këtë. E po se di unë po sa se pse është fiksuar ky që thotë s'los me kaprollin. Po jo, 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 ke lozur, ke lozur një, po na që le një skemë kështu, prandaj s'loza më me ty. Him ditën prej orës 5 mas dite. Valla mos los kur është tap po të gallata o Klevis. Ti Po, pi lis, a ti shon lisi. O Klevis. Ka kthyer bythën, ka pjerdur. O Klevis. A pe bojmë një tek loj nesër? Ti dhe unë, peshtime dhe profesorin e të rje, profesorin e të rje dhe kina du... Profesori ta marrë një qunë, në të bohën këta di, na di. Dënimet i kina me hip në lis 20 metra në alci, edhe poshtë me pre, pak gruja jeme me pre me motor druve, një... Nuk është për dënime. Ore, losni, losni me dënime me njëri tjetrin, e vlla. Bënte ca dënime, ca kuku me, me gjëra me budalliqe. Edhe ti bëj dënime me budalliqe. Losni e çakordoheni një herë TikTokun, ore. Kur e jepini një herë drejtim, ore, o zoti Çela. Futu o los, ore. Jepi llafin dhe burrit, edhe ti edhe ty ty, që nuk prekeni në sharje në ofendime, edhe në qoftë se mërziteni në lojë. Edhe losni o vlla. Loja e ka dhe po vetëm mos shaj në familje. Loja i ka nervat ere. Dhe unë prandaj Nuk shaj une, une nuk shaj kurr. Losni ere me njëri tjetrin, çka keni o vlla? Ore losë gjë mua o vlla. Po të shaj. Familje nuk Ik mos mos me. Edhe ti po e shave ka provën ti këtë ty. Ti nuk los ti Klevis, çka kere? Të duhen të tillë, o Klevis, dëgjo mua budallanëre. Mua më duhen njerëz që të debatojnë, që të diskutojnë, që të hyjnë në debat, si ja tha, si e tha, jo ishte bixhoz, jo është sinjal, jo temi, jo ky, jo ai, jo. Ty të duhet njeri që bën dënim, o vlla. Ty të duhen njerëz që bën dënim, ore. Nuk të duhen njerëz ty për diskutime, po, se arrin. Doj, veç pak o profesor, Gomarit ja puthi bolët. Gomaricës ja puthi pillin. Ë Kalit burrit pelës e puthi mbuz. Ja krej bolët me krahën. Ja laj dhëm me çetkë. Me past. Me mujë së mani dënima, jam shumë i fuqishëm. Dashit Ja laj bolës dhe ja krej me krahën dhe veshin të pasoj. Po, po, unë jam i fuqishëm. Je shumë i shpifur për dënime. Je shumë i shpifur, seriozisht. Ore no way, po fol o brother, po prito ti të avasho, na falo, po o brother, po prito se s'të pamu. O no wow. No wow, amo edhe ki ka sëpërtu, që ki depo, kush o ki? Ki gjumë fëlliq, që që ki... Jemi dy binjakër. Bonja follow njerëz si të se edhe faleminderit që hina ju nështë ju kum pengu ju kërkojmë falje. Klevis do me fitu lekun, ndërto shtëpinë, ndërto atë, ndërto këtë, punon ai sen. Follow I kupi njerëz si punë, sa pihim. Vetëm do lozim me dënime degjeneruese, po ta them që tani. O Klevis, dëgjo këtu tani, që të kuptosh një gjë. Ky do të thoj ty, a e bën këtë dënim o Klevis? Ti do t'i thosh unë nuk e bëj. Po. Ai nuk të detyron ty. ore. As ti nuk e detyron këtë. E kupton? Sa? E kuptoj. Ky e bën atë dënim, o, ti nuk e bën. Unë i boj krejta, nuk ta anuloj Ore, asnjë. ky lyet me me bajga lope. Ti leu Edhe me me bajga Nutella, të mirë, ku ti gjau edhe me me- kafe. me E krejt. ti do marrësh ku ti gjau ka poshin do kërcesh me ka poshin. Ore, ngrije në njërë TikTok-u në ajro, qini i motrën, ore. Pasha Allah, më kanë me nakshi 20.000 vetë. Ta të duash. Alfred. Ta të duash, ore. Ma kanë mbyll akauntin tjetër o profe me dop. Amin të vllajt. Fuck. Ore, ky thotë e bëj me dënim me gishtin mbyll. Ti do bësh atë dënim, thoj. Unë do bëj tjetër. Do mbaj vezën. E kupton, se është e thënë që o kështu si thot ky ose ky flet. A e di pse flet shpifur ky? Se do të mbaj audiencën, do ta thithja audiencën e mos ta lëshoj. Që të presi audienca se ça do bëhet. Edhe ka mënyrën e tij ky, të shpifur. Se të flasësh në privat me këtë nuk është i shpifur, është në rregull ky. Ky i shpifur është këtu në live te puna. Se po të flasësh privat me këtë bëj muhabet kënaqesh. Kallzoj profe. Edhe po të doj që të rri serioz në live ky është serioz, ama po është e puna, fillon ky pastaj. Jo kjo, jo ajo, jo do futem në mut, jo do bëj këtë, jo do bëj. Klevis, më mban mend mua, re. Po, po. Si qesh djali. Kur qesh, Zoti Çela. të kam qef kur qesh. Po Çela, e di ku është arritja? Arritja është kur zjen TikToku dhe ti gjen mënyrën dhe ke audiencë. Kush të mbaj momentin? Edhe pëlcasin këtu. Ti ça bën? Unë më pëlqen, mu më pëlqen Klevisi veç pse nuk i shan gifteret. Nuk shan gifteret, nuk shan njerëz. Edhe me hup lojën, nuk i nuk më shan njerëzit. As unë s'ja shaj njerëzit, e më pëlqen për dënime i mban dënimet e edhe kit forta i mban. Po dënimin, atë e ka, atë s'ja edhe. Unë e fitoj në grahun tond, edhe unë e fitoj prej shpirtit tond. Ti fiton, fiton prej shpirtit tim, faleminderit, je dakord me dënime gas. Klevis, po të dëgjosh mua, gjej zgjidhje, vlla. Ore, di si funksionon, o? Shket baçe pilafaj te lokali, vlla. Ai përballë ja fut mish të pjekur. Pasha Allahin ma traulin, ej. Karkaleca, o vlla, se ndryshe nuk funksionon. Ej, o Klevis, pasha Allahin ma traulin janë zërdashit edhe elipi. Ja urdhë. Ore, Klev... O, o profe, di ku e ka problemin Klevisi me këtë, se nuk e kupton asnjë llaf, o vlla. As Jo, nuk e kuptoj asnjë llaf. Nuk të kupton në për zotin, po të kuptovi ti Klevisi. Ore, as unë s'kuptoj, po të kuptovi Klevisi ti, unë jeth një luan tani, hajt. Thuaj diçka që të mendojmë se do ta kuptoj, hajt. A, a po kupton o Klevis, do lozish. Për të kuptoj, kuptoj që po thua do lozish. Ja, e shef, a e shef, të thash. Vole Çela, dëgjoj se. Po, o, di Po të ku je lozish me si. ka Po prolli. Pablo, Ama mos të kapeni me njëri tjetrin, që ta dhisni që mos hyni live, unë ju dal garant të dyve që ju arrisni super audiencë. Dhe super lojra Edhe lek. Ore, profe, kësaj divës të, një, të Manhattanit si të t'ja gjejmë çikanen, ore, se kjo është multimilionere, po. Nuk e di vlla, Klean që njifja i thash një fjalë, këtë nuk e njoh vlla, nuk i them dot. Ore, lare, këta po them, këta t'ja gjejmë që kësa është multimilionere, po. Nuk e di vlla, unë thash Klean njifja, i kam dhënë numrin tënd, ty dash numrin e asaj, folët u morët vesh. Këtë nuk e njoh vlla. Ka numri dhe Oho, ah. Ti kur kur futesh i para dite, si e ke këto radhën? Kur dush. Ore, O, futu para los, dite, o pas Klevis. dite, mbramje, ku Rije të shko- najër, ore, futu los, o vlla, të jap un garant, Kaprolli bën lojra me adrenalin, bën si Po na budalla. darka, futesh ti në ora 11? Në mbramja? Në ora 11 në mbrëmje, po. Po more futem, s'o problem. Okej. Ore, e ke fiks, ore, dëgjo mua, ore. E ke fikso. Vetëm te po ua them të dyve, se jeni të dy impulsiva. E kuptoj. Mos e rrisni muhabetin deri në pikën që s'hyni dot me live me njëri tjetrin. E kupton se do kapeni ju për t'u kapur ore. Në lojë, se Ja, ja. kap. Po S'ka kaprol, problem. të ngec loja vetëm, dëgjoj mua Po, tani. po, po, çashtu, çashtu, Të fix. ngec loja. Jo, është Ju e nervi bëre lojës. kështu, ju e bëre ashtu. Ju duhet ta masni veten mirë në kuptimin që mos e rrisni muhabetin sa për mos hyrë me në live me njëri tjetrin. Ajo i bie që vetëm mos u shani. Po nuk u shani. Ore, Në familje jeni në rregull, edhe losni ore jeni në profe, drejtim. edhe tur kaprolli, qa pëlqen, qa nuk pëlqen. Që tani që mos të kenë kontradita Në më. loje sipër o no way. Në loje sipër të rëmben adrenalina vlla, ti dalin sa fjalë që më mbas lojës ti do doje mos ti thoje. Ta garantoj unë këtë. Ate Mirë, tash mo këta. pe bëm, ate tash pe bëm të një lojë, vesh në provë. E kupton? Por e futu live vlla, losni, unë do ta mbyll për respektin tuaj. Jo, mos e mbyll, rri, rri, rri edhe ti. Ti mere një çun, unë e Klevisi, ju dy. Jo re jo, losni tek e tek o shok. Tek e tek, ti dhe A, Çela. do bëjmë një lojë, a ta provojmë. Tek e tek ti dhe Çela. Unë do ta mbyll live-in sepse po u jap mendimin dhe iden. Dhe shikojeni çik, O a u vlenjati. rritet adrenalina, a A, do u ta rritet provojmë, live-i ja. apo jo? E u po ike ti profe, ikën të tërë, e di unë këtë. Ku do venu? Ku do venë? Do ta shikojnë nga jashtë. Do ta shikojnë ndeshjen nga No jashtë. wow. Ka pro, ku do live? Leri këto me porta të vogla. Jo pa TikTokin apo pa tjetër. Ku do Do live? ta shik, do ta shikojnë ndeshjen nga plepi. Hajde lani, hajde. Hajde të thira vllajin do be uzën, mo na bëj kështu. Ore, unë mund i dal garant, duhet çuna që ky lloj sporti funksionon në këtë lloj mënyre. Dhe për momentin TikToku ka nevojë për lojra me adrenalin. Dhe në qoftë se Shpërndani këta një herë live-in të ta bëjmë një lojë. ta bëjmë japin një lojë. adrenalin lojës dhe Shpërndani live-it, një herë Ore. live-in, shpërndani dy një këta herë live-in. bëhet mirë. Ore profe, pse s'bën një dënime e tjera vetë? Ha? Mos thoja se jemi tanët. Pse s'bën ë, Kam bërë më para valla, nuk bëj më. Ta E bëjmë ke më vënë. më përpara profe. Më para kam bërë. Në kohën e Covidit kam bërë dhe unë dënime. Në Pas kohën e ata ja qepës. atje kam lënë, o do pe, kam lënë për në fund vlla, kur s'kam çaj jap me do bëj dënime ti gjimo. Kur s'kam ç'a bëj vlla do them me dënime te një mjekë. Vu njerëzit këtu te profesori se plasi heqë mjekë, se kupton? E shiko diva, Shpërndani një herë live-in ato, lozi me ata. e, e shef diva që s'ikën që këtu se po të vëzhgona që po zë emra. Po s'më ndihmuan. E, S'më bëhet pas atë. shpërndani live-in, o çuna, Ka mo- s'ka shpërndani adrenalinë. live-in. Ja do vi diva të ta hedh një luan. Ui tek Levisi do shikoj. Kur të Vetëm mbaroj do shikosh. Sa do hy live prap. Vetëm do Unë jam shikosh. afër. Vetëm do shoh, vetëm do shoh. E Vetëm do mirë, shoh. hajde. Aq bëra blotën maksimumin. Po e mbyll Në qoftë çuna se- të gjithë tek Levisi, ta shikoj mirë, a funksionon kështu si them unë, që ta di djali pastaj që po fola unë na dëgjojnë në llaf. Kështu që të gjithë te zoti Çela, në momentin që këta Po. mbarojnë lorat me dënime, O- unë do o, hyj Klevis. prapë tek Levisi. Klevis fala si ke biletat vlla? Hyrja është falas vlla, pilafi bën 1500 lekë vjetra. Po profja pse ta haj falas? Po profja pse ta haj falas? Provja ikën edhe na ka provi. Është Ka provi. është Tani kështu vini na vlla. live im, kaloni një na Çela, jepni një një mbështetje, një support aty ta shikojmë Ah. zoti Çela çfarë do bëj. Dhe good luck, good luck. Hajde ciao. Ha, Imagjino të mbasi Klevisi, imagjino si kur ta shaj ka prolli, imagjino si kur të dali krejt e kundër të asaj që pret Klevisi, Klevisi do shkalloj, do... Gjithsesi.